Ndërko, ka vazhduar gjatë gjithë ditës përplasja mes 30 persona. Mendohet pra se janë ata që janë kanë qëlluar në drejtim të policisë, janë të armatosur me veshje të njësive speciale dhe janë vendosur pikrisht në manastirin e Banjskës në komunën e Zveçanit, pikrisht në këtë pikën që ndodhe këtu. Këto janë fotot e shpërndara nga kryeministri i Kosovës Albin Kurti, vetëm pak orë pasi ka ndodhur ngjarja, i ka dalë një konferencë për shtyp dhe ka bërë të ditur se këta janë persona që gjenden brenda manastirit, pra janë të armatosur si shikohet me autoblinda dhe ndodhen brenda manastirit ku kanë vazhduar të qëllojnë me armë zjarre në përplasje me policinë deri vetëm pak çaste më përpara se të lidheshim në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Ka reaguar ministri Zveçla, ka reaguar thuajse e gjithë Europa, përfshi dhe zyrtar të bashkimit Europian, ku kanë dënuar sulmin vrasjen e policit të Kosovës dhe kanë shprehur solidaritet me Kosovën në këto momente. Ka reaguar Euleksi, cili e shprehur i gatshëm së bashku me Kforin për t'i ardhur në ndim policisë të Kosovës në këtë përballje me atë që është konsideruar si banda të armatosura të cilat janë brenda territorit të Kosovës, pra pikrisht në manastirin e Banjskës, ku edhe kanë vazhduar përplasja me armë. Ata mendohet se janë të armatosur me armë të kalibrave të ndryshëm dhe gjenden brenda manastirit. Ka pasur një reagim edhe të diocezës së Rashkës në Prizren, i cili ka thënë se është shqetësuese për shkak se një grup personash të armatosur dhe të maskuar kanë hyrë në manastir me automjet të blinduar duke thyer portën e mbyllur të manastirit. Persona të maskuar po lëvizin në probor dhe her pas here dëgjohen të shtëna. Është reagimi që vjen pra nga kisha ortodokse te serbe, e cila u ka bërë thirrje të gjitha palëve që të japin fund konfliktit, thuhet në këtë reagim, ndërkohë që nuk dihet se çfarë po ndodh brenda manastirit, nëse ka persona që po i ndihmojnë personat armatosur apo ata po mbahen peng, kaq është gjithë informacioni që vjen nga manastiri, ndërkohë që policia e Kosovës ka konfirmuar vrasjen e tre sulmuesve në veri, arrestimin e një sulmuesi tjetër dhe arrestimin e katër personave të tjerë të dyshuar se mund të kenë ndihmuar persona të cilët në fakt janë konsideruar si terrorist nga qeveria e Kosovës, që kanë sulmuar policinë e Kosovës dhe kanë vrarë një polic në krye të detyrës. Në njoftimin e policisë, thuhet se në zonën e fshatit Banjskë, situata e sigurisë vazhdon të qëndroj e tensionuar, po ashtu sulmet me armë zjarri ndaj njësive policore po vazhdojnë me intensitet të njëjtë, varësisht nga lëvizjet e grupeve kriminale. Veprimet policore po realizohen sipas planifikimeve, ndërkohë që është konfirmuar vrasja e tre prej personave të cilët kanë ekzekutuar pra një polic në krye të detyrës dhe kanë qenë gjatë gjithë kohës duke u përballur me armë me policinë e Kosovës, ndërkohë që një person është arrestuar dhe katër të tjerë mendohet se kanë qenë persona të cilët kanë ndihmuar persona të cilët ndodhen brenda manastirit, pra dhe të armatosur. Në orën 20 pritet një konferencë për shtyp e presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, i cili është vënë nën kritika të forta të zyrtarëve të ndryshëm të bashkimit Europian rreth situatës në Kosovë. Kryetari i Komisionit të Jashtëm të Bundestagut Gjerman, ish ministri për Europën, ka thënë se pret se cili do të jetë justifikimi që do të japë kësaj here presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić. Ka reaguar kryetaria e Komisionit të Punëve të Jashtme në Parlamentin Britanik, ajo që më herët në fakt u sulmua ashpër nga zyrtarët e Beogradit pasi paralajmëroi se në kishat serbe, në veri të Kosovës, po mbahen armë që janë futur ilegalisht nga Serbia në Kosovë dhe ajo ka shprehur solidaritetin me Kosovën. Po kështu ka reaguar edhe Borrell, Lajçak, komisioneri për zgjerim Oliver Varhej, ambasadori amerikan. Quinti ka pasur një takim me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti. Ndërkohë që në këto momente ka informacione në fakt që janë ende të konfirmuara që policia e Kosovës ka arritur të marrë nën kontroll manastirin, pra duke neutralizuar personat armatosur që ndodhen brenda tyre.